në raport me zgjedhjet, ky ka qenë një rast i arrestimit të një personi në Capitol Hill. Kthehemi tek këto momente të sa mendoni që do të jetë dhuna, le të themi kryefjale këtyre zgjedhjeve? Unë thash është gjithë diskuri politik i vendosur është plotësisht është bazuar tek frika dhe tek agresioni, frika ndaj agresionit, frika ndaj dhunës gjatë dhe gjatë numërimit të zgjedhjeve, gjatë fushatës, por edhe gjatë numërimit të zgjedhjeve megjithatë. Të votave. Ajo që është parë për shembull është asnjë anëzimi i elitës së biznesit, për shembull Jeff Bezos, që është tashmë aktualisht edhe pronari i ri i Washington Postit, që është një nga gazetat superdemokrate, me thënë drejtën, që ka qenë gjithmonë krahas demokratëve, nuk është shprehur fare, ka ndërmjet plotësisht asnjë anës, dhe kjo është parë edhe në elitën e disa biznesmenëve të tjerë. Pra, rreziku se kush mund të vi qëndron. Patjetër, patjetër, të gjithë janë të dyzuar për këtë, ka një dikotomi të jashtëzakonshme dhe dikotomia që është krijuar edhe nga diskuri politik ka sjell pastaj në këtë rezultat. Ajo që është parë sot për shembull, sot The Economist kanë nxjerrë që Kamala Harris është në 56%, ndërkohë që dje kishte 51%. Pra ka një edhe një amudhitë të gjithë vendosjes të sondazheve. Por ndua të specifikoja vetëm një gjë që të pavendosurit kanë bërë një analizë të pavendosurve, duke qenë se tashmë vota ndryshon në shumë pak vende, dhe kanë bërë një analizë të disa grupimeve, dhe kryesisht të pavendosurve. Dhe 60% e të pavendosurve sot nuk e pëlqejnë Trumpin, por ndërkohë të kjo 60%, pjesa më e madhe, pëlqejnë zëvendës presidentin e Trumpit, dhe ndërmjet zëvendës presidentit dhe Kamala Harris ja japin zëvendës presidentit të Trumpit. Okay. Kështu që kjo tregon gjithashtu që pra edhe dyzimi brenda grupeve të pavendosurve është jashtëzakonisht shumë i madh. Ajo që do të sjell konfuzion në gjykimin tim është vota me post. Sepse vota me post ka tre argumente, pse e para numërohet më vonë. Po. Që është sigurisht që është vota republikanët janë kryesisht fokusuar që të votojnë vetë, ndërsa vota me post është kryesisht vot demokrate. Demokrate, po. Është një votë që deri tani është parë që është 20 milion më pak deri në këtë moment që flasim. Nga ana tjetër ka kohë, do të marrë kohë për verifikim. Dhe sigurisht krijon pastaj dhe presidentin për të shkuar në gjykat dhe për të sjell pastaj edhe këtë presidentin për të pasur konfuzion në votën e ardhme, në problemet që do të krijojnë pas kur del një rezultat, pastaj do bëhet betejë më e madhe për kontestimin më të madh. Besoj që do të jetë kështu, vota me post.